është një vendimi qeverisë të gjithë personat të cilët vinë tani në Kosovë, pra pas masave që i ka ndërmarrë qeveria, sigurisht se do të shkojnë në karantinë, është çështje po thamë e vendimit të qeverisë, ndërka që në klinikë mund të vinë vetëm eventualisht personat të cilët kanë simptomet të smundjes, pra kanë shenja të smundjes. Sa i përket testeve, unë besoj që qeveria në bashkëpunim me Institutin Kombëtar Shëndetit Publik mund të vendosin për të marrë testet apo jo, por ta dini që është e pamundur t'ju bën testet të gjithë atyre qytetarëve që hyjnë në Kosovë, veç mas nëse nuk kanë simptome. Pra për të gjithë qytetarët, edhe ata që vinë në Kosovë, po edhe personat e kontaktit në Kosovë që janë, personat të cilët kanë pas kontakt me të smurët që janë konfirmuar me koronavirus, do t'i nështrohen këti regullë dhe do t'i respektojnë këto masa për të qëndruar, të vetë izoluar, si po thuhet tashmë, dhe për të shmangur kontaktet me personat e tjerë për një periudhë pakten prej dy javësh.